Ajni lo, atë ju pengohen pak. A bon ju pengu pak? Qyshjene? Jo me ndrite, pi Dugagjinit, këna orë me bune emision për katunin të. Përshëndetje. Qysh po kaloni? Po mirë, mirë shumë. Ne dalë me punu pak, ha? Po, këta rinia e fshotit kanë ardhë shumica pi jashtit, pi shof, edhe kanë marrë një iniciativë mi pastru varrezat, pak? Iniciativë po, mirë pasim, po. Po. Hajde, afrohëm po, pak të shumë, shumë për bëni. Afrohëm. Oj, buft mirë. Oj, pas një rafë fuqishëm, ha? Ku shëllon vakt bugës, thojnë me bereqet. Edhe për juve. Ja, na këna hongër juve që ju boft mirë, ja, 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 ja. A për donë? Ka dhëk i kamia në ala vëzë. Dhez, dhez, s'ka, ja, s'ka, na veç dhez i lojna. Qeti syza, hajde, bash ti që biqet syza. Që kjo ka qef me folja? Ko kënë trajneri boksit. Trajneri bo... Klitshkën e Gerreja, për e me e koha? Shumë i fort kam. Jëmë kënë trajneri e klubit boksit për zënë. Jam i fshatit në vërbisht. Kemi organizu gjithë fshatit. Kolektivin pas truva reza pak. Unë të hajrit të bëjsh. Falendesh. Shallah zotë. Jemi në gurbet zithë po. Kejt jeni në gurbet, a pi gurbet... Pi gurbet të keni ormi pas truk të, a? Ta këtu i ta s'pi pas truina. S'po dalim, po pritojmë, që po presin këta muqiu, po s'po qohat kërkush. Mire kival, s'ka në kohë të punu, Allah u dërmu ma, jetu në po mu nga përkatune gjithë ditën. Apo më kalëzën që sa so ke ardhë pi gurbetit edhe kujë? Ko marrë që dy ja, jetojnë Bazel në Zvicër. Ja, ti pas karanën, pa karanën, pa gjithër. Këtina që një... Qa to keni dalë me pastru ju të? Po në amë, kërën këshim pastru atje, po dhe këtu po duhet. Ja, s'tje, s'keni nevoj me pastru, në vijësht kejt atje. Ja, atje pa pastru, qdo ven ku të shkon, pa punu nuk ka. A pe kry një bukën, edhe tani bojnë amë abet, s'pja unë alën bukën, hajde. Ju pa zhbo mirë mas pari. Faleminderit, misë këne orë. Faleminderit. A po më kalëzën që sa vjetë jemë Bazel, edhe qa po bon atje, me qka po mirësh? Unë bëjë masaj terapi, jam personal trener, edhe kemi arëm pushim Kosovë, po kemi organizu e mërenin e fshatit, jemi gjithë në gërbet, jemi shoshni, kemi kalu gjithë mënë mirë, e kemi organizu pak në pasru varezat, kemi marë një iniciativë së bashku. Që sa vjetë për pasrani varezat së bashku? Këtë në vitin 2015 kemi organizu bashkë Mërinin, në vënë nga të gjithë viti pastrojmë prej vitin 2015 në zbashku. E qëto maqina, da i keni brupja atje, da i keni blek këtu? Jo, i keni blek e këtu. Pe i këtu i da? Po, keni blek e këtu. A pe dëna, e një zhegica, se ku ke bombe pëllonë? Po, këtë zetë, po, mirë, mirë, së shkeqë. Jo, më te mësu anko me këtë forësve që do të zajfë që të sionë në asë maqinën se ne qojnë avë. Jo, jo, zoshtë. Ta leni me grebulli me mlel ka pak. Do me grebulli, do me tërpur. Do me masina, për kresoja me përfundu është mirë. Gjdo njerë që ka bon për vend vendit është mirë.